Dëmje magjike të gastronomistë dhe kulinarisë me gatime specialitete italiane, tet ishin restorantet që morën çmimin e mikpritjes italiane këtu në Shqipëri. Ky aktivitet u organizua në rezidencën e ambasadës italiane për të dytin vit radhazi. Tet restorantet ishin Dy Kitarat, Amor, Dinasti, La Bottega dei Sapori, La Vita e Bella, Melograno, Padam dhe Palazzo Italia. Ky aktivitet i rëndësishëm e një bashkëpunimi mes Italisë dhe Shqipërisë në fushën e gastronomisë sjell dhe nevojën për të shfaqur të gjithë bashkë shefat më të mirë të kuzhinës këtu në Shqipëri me gatime e specialitete italiane. Ambasadori i Italisë në Shqipëri, Alberto Cutillo, u shpreh se kuzhinierët shqiptar janë një konkurrencë fort për vendet e tjera, ashtu si kundër ky bashkëpunim sjell virtyte në gastronominë dhe në ushqimet e qëndrueshme. Jam në Shqipëri për një muaj dhe kam patur kënaqësinë të shijoj ushqimin italian këtu në Shqipëri. Këtu kanë konkurrencë për sa i përket kuzhinierëve italian, pasi shumë kuzhinierë shqiptar kanë punuar në kuzhinat italiane, por kjo bazohet në një përvojë të pasur të traditës shqiptare. Kjo ishte një mbrëmje italiane në kuptimin e plotë të fjalës, jo vetëm të gatimeve, por edhe të një kulture që rrjedh nga shija e saj.